Një grup I vogël qytetarësh u mblodhën këtë të shtunë në Blac për të përuruar murin përkujtimor, ku shtuar qindra mijëra shqiptarëve etnik, të cilët u dëbuan nga Kosova gjatë luftës së vitit 1999. 50 njerëz mund të merrnin pjesë në ceremoninë organizuar në shkampin e refugjatëve në Blac, pranë kufirit me Maqedoninë e Veriut. Ky është muri I kujtimit, I cili do ta paraqet dhimbten e 440 mijë njerëzve që kanë kaluar vitin 99. Pas krizës së madhe humanitare dhe intervenimit të forcave përparimtare botënore për ta pengu çfarosin e një populli të tërë. Ajo ditë më kujtohet kur jemi nis me vajzën e kra, me mijëra refugjat, duke hecur e lodhur pa hangur, pa pi, me vajzën e kra, duke hecur me fëmijën në gji, kish pa ndërprej. Pjesë e mozaikut të shpikrishet e Sherife Luta, e cila ishte një refugjate, e shfaqet duke I dhënë gji foshnjës së saj, ndërsa me mijëra refugjat të tjerë ecin pas saj. Shumë prej refugjatëve u transportuan me trena nga Kosova në Maqedoninë të Veriut.